Krye prokurorja Katisa Janeva pojë analizon e ndë e bisedat e përgjuarat të funksionarve, por dheri më tani nuk ka mundur të gjej elemente inkriminuese të funksionarve që tani gjende në kjeveri. Gjatë fjalimit para deputeteve, Janeva pranoj se egzistojnë bisedat e përgjuarat të ishë funksionarve, që edhe tani janë në poste kjeveritare, por se përbajtje e tyre, e cila e ndë po analizohet, deri më tani nuk ka shuar të këndo një veprim kriminalë. Janeva kërkoj kompetensë që të ndjek kriminalitetin dhe korupcionin e lartë, duke propozuar që ajo të vazhdoj të veprojnë në sistemin e përherëshëm të prokurorisë. Do hapim hetime edhe për lëndë të cilat janë me interes të lartë në opinion, u tha Janeva deputetëve në Komisionin për Sistem Politik. Janeva përshëndetin dryshimet ligjore për dëshmitar të mbrojtur, me të cilat ajo do tjetë personi i vetëm, i cili do të di identitetin e dëshmitarit, Për lidhjen social-demokratet të Macedonis, raporti janë evës është real dhe dëshmi se krimi po luftohet. Si pas deputetit Beti Jankite, vësh me rëndësi që Prokurorisë Speciale Publike i janë pranuar të gjitha akt akuzat dhe egzistojnë edhe vendime gjyqësore, por përshëndetje dhe vendimet e gjykatës se apelit, me të cilat u lejua përdorimi i bombave si prova në proces gjyqësorë. Por nga vëmëro dhe pëmëneja nuk e vlerësua në kështu punën e Katica Janevës, Për deputetin Zoran Ilioski, raporti është përpiluar në mënyrë të vakët pasi nuk ka as element themelor për bugjetin se si është hargjuarë, nuk ka as të dhëna për numrin e të punsuar dhe e tjere. Ilioski e kritikoj Janevën, e cila paralemroj procedurat të reja hetimore. Zoran Ilioski më te vazhdoj të kritikoj punësimet në priudat të saktuarat të prokurori speciale publike për juristë të ndryshëm dhe për interpretimin e së drejtës pozitive. Ilioski e pyet Janevën nëse nuk është kompetente pasi janë nga shonë njërës nga jashtë për këtë loj interpretimi juridik. Iliosi i tha janë publiku duhet të asho si turp të paanshëm e jo si të afert me LSDM, BDI-në ose ndonjë parti tjetër. Deputeti i Aleancës për Shqiptarët Syria Rushiti e pyeti prokurorën Katica Janeva se shfar ka hetuar për bashkimin demokratik për integrim, e cila ka qenë në pushtetë së bashku me vëmëro të pëmënen, e cila duke të jetë më inkriminuar nga përgjimet. Gjatë pyetjeve për prokurorën Katica Janeva, e cila prezentoj raportin gjashtë mujorë, Rashidi pyeti nëse e vërtet brenda burgjeve ka shumë shqiptar, si që dëgjohet të thot Gordona Jankulovska në një prej bisedave të përgjuara, por ka tisa janë eve ju përgjitje Rashidit se do të hetoj gjendje në përburgje, nëse e vërtet ka shqiptar të pafajshëm, por nuk ju përgjitje Rashidit lidhur me hetimet ndaj daj BDIs.